Zamira Koleci, mua më tregoj, për gjitha dhe që sa janë sinkronizuar me frekuenca e ABC News-it, më tregoj që ka pas një përvoj të fort, po thua që dramatike, në bas lindjes fëmijës. Edhe, nuk është në gjitha, gjitha zonja me kështu, unë kam... Uh, unë kam në studio Klajda Gjoshë, në cilë është 7 zanë për herë të dytë, edhe ka një të qere të lumë, të robëton të, të qetë, që nuk reflektojnë fara të situatën dramatike që është jeshtë asaj, në politikë. Përshëndetje. Eh? Falem deri qumë për përftesën në emision. Përse që njeri duhet të ditë ndaj momente të jetës private, edhe mm -hmm. me këtë lungë të ri, në cilën unë po përjetoj bashkë me familjen timë, për të pritur së shpeti një vajzë, dhe pjesën tjetër që është ajo e profesionitë, mm -hmm. uh, që unë bëj pjesë në atë pjesë profesionit që është shumë me vështirë dhe agresive, shpesh herë. Uh, me gjitha të besoj që e gjithë kjo situatë do të siel një dritë jeshire në, në fund të këti të nëjdi. -do, -do, do flasim, do flasim për të dhe dhe, edhe për të do flasim, unë, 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 që unë, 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 jo jo fort për të gjëra dhe folët. Në fakt jam i sigurt që edhe të lëshikuesi kanë vënë atë atë që un thash, të çerën tuaj që është çikshu atë. Edhe i shumë gazmor. <laughs> edhe i shumë harreshme. Jo kështu kështu që janë gjithmonë ë se di fole për agresivitetin e politikës, po të skelit e fare me... Ja munduar të si pak qëtësi edhe në politikë, aisa, mm. a i sa ka mundur. A si ke vështirë, e? Eh? E vështirë shumë. Mm. Një nga pjesët më të vështirë, a besoj dhe që shpesh herë ke kuptohet edhe që lidhe vëdhë me, me, me burat? Jo, edhe unë besoj që politika ka mundur të ndryshoj edhe shumë personalitetet të zonjave të, të ndëruara, që shpesh herë është e pa mundur të përbalojnë situatat ndryshme që friohen brënda kuvëndit Shqipëris apo dhe jashësaj, edhe në për debatet televizive, politike, që atë janë shpesh herë shumë të rënda dhe këthehen dhe në debate personale gjë që nuk duhet lejuat në dohë. Po ndodhë si politika i transformon, apo apo thjeshtë ata ata që kanë zgjedhur kanë ditur çfarë zgjedhin në mënyrë që të përputhen me botën e ashpër të burrave është e vështirë të parashikosh uh, ato që do të kesh përballë dhe mënyrën se si do të trajtohet uh, tema për cilën uh, uh, flitet apo diskutohet dhe shpeshherë uh, duhet të gjesh atë qetësinë në veten tënde të logikosh dhe të kuptosh që në fakt fletë për publikun dhe asë njëherë me individin uh, me cilën uh, kryhet uh, debati. Këtu duhet bërë një ndarje, uh, fatkesisht në politikën tonë ka shumë historik uh, të gjithë individet le të themi që bëjnë pjesë apo përfaqësuesit politik kanë shumë historik, kanë shumë bagazh me vete ndër vite dhe mbartin disa personale që nuk duhet transmetohen te publiku sepse qytetarët shqiptar kanë shumë probleme, shumë çështje me të cilat ndeshen dhe nuk kanë pse të dinë se cilët janë personazhet që kanë këto konflikte mes mes njëri tjetrit që më pas uh, ato tregohen qartë dhe në mënyrën se si qeverisë të vendi në reformat që ndërmere, në inatet personale që shpesher në shohim, beso që është e gabuar. Dhe ti, po të kështë në dorë, do të do të mbitha gjithë dhe edhe edhe të të thoja tani, do të gjoni një leksion nga klejta i gjoshën, se si duhet të shqidhet dhe butetin një edhe në publike, një edhen parlamentare, në tonë qëfar që kodi etike e i duhet të adoptoj. Ta bëjmë, Nuk e di, nëse nëse shumë prej politikanëve do donin ta dëgjonin në leksionin sepse varet se si e kupton politikën, varet se si se çfarë personazhi do duash të tregosh në në publik, çfarë karakteri do duhet të të shfaqësh. Për mua është rëndësishme parimi dhe të gjykoj apo të analizoj mënyrën se si qeverisat vendi dhe vendimet që merr një qeveri, se sa të mere me individ saktuar është nuk përbën pjesë të politikës time. Ka përshqyve një më shumë se sa zgjedi, juaj është pjesë natyres tu, e? Do shta mund tjetë, nuk tjetë, tjetë dhe pjesë të karakter. Dhe nuk jene që mund tjetë. Uroj, nuk, uroj, nuk uroj ta ta vazhdoj këtë deri në fund, deri sa t'jem pjese e politikës. O, kështë të sigurët, kështë të sigurët, se të mos në bas vajzës që do linishtë. Dhe gjë, klejtë, të futëm pak të biseda për të cilën unë kam shtuar edhe që ka të bëjmë me situatën politike. Ti vazhdojnë të mendosh, uh, unë drejtojnë me ti, sepse uh, në emrët kovidenci që kemi. Ti vazhdojnë të mendosh që vendimi për digjën e mandateve që vendim që duhe marë? Unë jam një nga ato individ që bëjë shumë pyetje, dhe jam shumë me kujdeshme kur marë vendime. Mm -hmm. uh, të ju thënë vërtetën, uh, unë kam bërë një analizë shumë të thellë të situatës para se të merja këtë vendimë në një vënd demokratik normal, kjo është një akt që nuk do të ndodhte. Jo vedem që zdo të ndodhte, po asë nuk do të mendohet të ndërmere nga cila do palë politike, apo nga cili do individ. Në faktë, pra, dhe në vëndet demokratika normalit nuk të ndodhme. Nuk do të shkonte asë një herë në këtë loj ekstremi. Por unë besoj që Shqipëria Shqipria fatkesish në një situatë ekstrema, e cila kërkon analizë, uh, dhe uroj shumë që dhe qytetarët shqiptarë, këtë akt të opozitës, këtë vendim, ta shikojnë në anët e saj pozitive. Nëse për Shqiprin dhe për Shqiptarët, kë vendim do cilë të diçka pozitive, do cilë të një ndryshim të sistemit, do cilë të një forcim të demokracisë, pse jo dhe një ndryshim mentaliteti nga politika shqiptare, mënyra si si funksionon ajo, unë besoj që do tjetë një fitore. Pa se në këto momente, duket si vendim të një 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 radikal, si kur nuk do të gjëndet një zgjidhje, nuk do të ketë pra një rrugë dalje, mm -hmm. nga gjithë kjo, gjith kjo situatë, por beso që shumë shpejt do të kemi një, një dritje shile. Vëzëm të të dyshimi shumë njerës bërë është, kështu si thoni ju, apo që e thote dhe Basha, e thote edhe Monika, edhe shumë eksponent tjerë të pozitës, në tjelë ju e shifin të momente dhe si një shansë për të bërë një ndryshim radikal. Pa Një shumë njërës dyshojnë sepse se mendojnë këta njërës që kanë qenë këtu dhe që janë fajtorë bashme me të tjerët, do më pak se tjerët, do bashme me të tjerët, për gjithë sistemin politikë që egzistonë, për gjithë gjerët që ndodhin, këta do nga premtojnë të ndryshojnë sistemi të një, të asilin binarë, e kështë një dyshime të, të, të binar, dhe më dhatë shumë njërës, do nga më sigur. U besojnë që si qytetarët e kanë vështirë të besojnë të politika, sepse shpesh kanë parë thjeshtë rotacione, rotacion e emrash, individësh, që vinë dhe ikin në, në politik, shpesher pa programe konkrete, pa premtuar asgjë dhe besoj që këshuja ka ndalë dhe në këto momente edhe të kenë një loj jetë gjatsie në, në politik. Kjo duhet marë fund. Duhet marë fund, nuk kemi më të bëjmë thjeshtë me emrat të kryetarëve të partive, të cilët përfajsojnë një parti politike, kemi të bëjmë me një pjesë të madhe, një mas të madhe njerëzish, që sot gjënden brënda edhe partive politike për dhe jashtë saj, që besojnë se është momenti i duhur që Shqipëria duhet të ndryshojnë. Uh, Mos arrojmë që ne imi një vënd që shumë shpet, uh, letë themi në një të ardhme, ndoshta uh, pa një kote të përcaktuar, do tjetë një vënd që do t'i qelë negociatat në të ardhme. Atere, si duhet të shojmë ne, a duhet të ndryshojmë. Por unë besoj që ka disa individ që e kanë marrë penë shtetin, për mënyrën se si ata mendojnë që i qeverisat vëndi. Nuk mund të vazhdojmë më më një shtet të kapur. Mm -hmm. Me reforma të cilat janë fasad, që përdoren për një propagandë politike për të bërë njerëzit të mendojnë që të reforma pëkryhen, për kryhen, por në fakt nuk shohim as një loj veprimi konkret, apo as një të mirë që të shkoj për kundrejt uh, qytetarve shqiptarë. Filojmë që me reforman në drejtësi, që me sistemin zjedhor dhe të shumë e shumë aspektet të tjera të cilat uh, janë shtylla kërësore të funksionimit një shtetit. Sistemi zjedhor që ordoni, sistemi zjedhor ka që një zjedhje e dy e palve. Ka jo që lësijis, një zjedhje jo e lësejës, besoj që të shushat. gjithet dinë se qëfar ka ndodhë mm -hmm. me lësejnë atë ko, koa ka të rëguar që ka pasur të drejtë, dhe që vëndi ka degraduar sot dhe në këtë piku në shohim uh, shtresat të ndryshme dhe këtu flas uh, përfajsues të grupeve kriminale dhe kjo është do me dhe diçka që nuk mund të konceptohet uh, që të vazhdojt në këtë mënyrë politika, pra të ketë përfajsu e tjilë në kuvëndin e Shqipëris, uh, në shtetin, pra në ekzekutiv, por edhe pjesë të ekonomisë shqiptare por shkojmë drejtë rënimit. Ndaj dhe besoj që situata është shumë uh, ekstreme, kërkon një diskutim të hapur, serios, por kërkon dhe diskutim të sinqert, nga disa palë të cilat uh, mund të ulen në një të rrëzë për të diskutuar me njëri tjetrin, uh, dhe ne kemi shkuar dheri aty edhe si Levizion Socialiste për integrim, sa kemi menduar dhe kemi analizuar përse jo uh, të hedhin në të rrëzë edhe i den e një pakti kumtar, pakti kumtar për disa nga kryesore që kanë të bëjnë me funksionimin e shtetit dhe që do të atënë Shqiprin uh, drejt procesit atërësimit. Uh, këto tre vite ka pas edhe e tjera zërë të tjela për bëjnë një pak komtarë, qeveri komtare. Nuk bëhet fjalë për qeveri komtare. Pak të komtare është në rrath të partë të bëjmë dhe akord që zgjedhjet që kanë dodhë në Shqipri dhe në këto momente, nuk kanë që në që kanë përfajsuar votën e lirë qytetarëve shqiptarë, që këtu duhet njësit dhe shumë prej politikanëve duhet ta kuptojnë këtë çështje që, që nuk mund të vazhdojmë kështu. Yes. Nuk mund të vazhdojmë me një pushtet të plot, me institucione që përdoren kundrejt njerëz palë apo palës tjetër, me grupe kriminale që përdoren shpeshherë siç e vë janë vërtetuar tashmë edhe nga përgjimet e prokurorisë shqiptare, që ka pasur individ të caktuar nga mazhoranca dhe që sot nuk heton, sepse ju do të thoni uh, pse ka marrë dhe këtë vendim opozita sot për të dalë nga parlamenti, por nëse drejtësia nuk funksionon një vënd, atere cilja është mënyra për të vepruar? Nëse drejtësia nuk funksionon për qytetarët që ne i shohim gjithë të disë që farë përndovë me astirin, me qytetarët një marrë, me qytetarët uh, tek uh, Petronin i Luarasi, Di edhe sot kemi parë disa pamje shumë të rënda të bregu i lumit. A ka një mënyrë kjo qeveri për ta zgjidhur çështjen e pronës? A duhet funksionojë drejtësia pikërisht në këto në këto raste, e cila nuk shprehet. Prandaj dhe ne degradojmë në situata të tilla ku qytetari ndehet i pambrojtur dhe nuk di më ku të sepse ka humbur shpresën dhe ka humbur besimin tek institucionet shqiptare. Pra, unë besoj që është një sistem i cili tashmë i gjithë i ka rënë. Dhe duhet të rrit diskutuar, po duhet diskutuar për njerë se cilët e njohin ato, duan të apërmirsojnë, pra kanë vullnetin dhe dëshiren për të apërmirsuar, mbi uh, të gjitha janë të shkëputu nga të gjitha lidjet kriminale që opozita kanë gritur dhe në të momente si një nga qështet kërësore uh, të saj dhe një kaos shumë madhe besoj sot për gjithë qytetarët, uh, dhe të aqojnë vëndin për para. Jo, po vinë si lokale duke si opozita, për në mënyrë veçanë si është ësht duke reflektuar, oke, okay, morë vendimin, është lecimi që bëjë unë, po, ju e këtu po dhe mund, mund më saksoni, ose mund ma përgjështroni. E morëm vendimin që morëm, i cilë ishe shumë radikal, shumë i fort, dhe në ka lënë shënjë këtë do, ka bërë për shtypje, edhe shumë njështë nuk e kuptojnë, brënda dhe jashtë, Edhe tani po vinë zjedhe lokale, po të ndajmë, zjedhe lokale nuk kanë të bojnë me vendimi që në morëm. Ne, me fjellë, jenë duke me nduar që të futëni, apo është e përjashtoni mënyrë absolutë dhe... Nuk mund të ketë zjedhe lokale në këtë situatë në cilë ndodhe të sepse ne jemi në krizë politike, dhe krizë shumë të thellë politike, nuk ka që nasë një herë ka që ndarë politika sa që është jemi në krizë institucionale dhe kushtetusa. Pra ka nevoj për një zgjidhje pa u zgjidhur kjo kriz, është e pa mundur të perceptor sot që të bëhemi pjesë e zjedhjeve fasad, si Me që mund tjena të zjedhjet lokale. Në kriz kushtetuse institucionale që u bërë? Kriz u kushtetuse dhe të thotë që sot, nëse gjithkush nga ne mendon se si një ligj që vjen para kuvëndit Shqipëris, shkel kushtetuse në Republikës Shqipëris, sot nuk kemi një gjukat kushtetuse ku të drejtohemi. Sot, reforma në drejtësi është zbatuar në kundërshtim të plot me kushtetutën e këti vëndi, që nga zjedhja e prokurores për përkoshme të përgjithshme, që tek kriteret që tashmo janë vendosur aty për të zjedhur kru e prokurore në re, e cila tash më mendohet që do të s'ka nevoj të krye një vetingë fare, ndërko që vetingu është pjesë e kushtetutës Republikës Shqipërisë. Si asë një vënd tjetër, është një kushtetutë unike. Për të të kërë reformë ka një në bitër, e në të të hojtë, e të të hojtë, nuk kanë objekcionë që kene jo. Uh, nuk është qështje objekcioni, mund që. Kritikë është. është qështje... Qëndërimë uh, Jo. Uh, unë do të shpjegoj pak mhm. se ku që gjithë thelbi dhe duket si është një përplasje, letë themi, mes ndërkomtarve në qëndrimet e tyre për reformën drejtësi dhe asaj që ka thot opozita. Në fakt, ndërkomtarët e kanë vështirë të pranojnë që në një vënd ku taksa pagusit të tyre kanë paguar miliona euro për një reformë drejtësi që duhet funksionon të ndryshë, sot ata e kuptojnë që ka shumë devijime nga shtatë ligjet. Ata s'ka thënë që... Nuk të të apërnë, ndotë, është e pa mundur. Aqë më tepër, kur bërokratë, të cilët do të duhet të mbrojnë punën në tyre, ekspertizën që ata kanë dhënë, anën financiare të paguar për reformën, A dini ju se si sa miliona euro janë paguar për reformën drejtësi, që janë marë nga shtetet kërësore që e kanë bështetur uh, këtë reformë? Gjermania për shumë, Franca, Holanda, Britania e madhe, shtetet e bashkurat Amerikës, kanë paguar dhe dhe se Klejda... ekspertizë pa fund për këtë reformë. Klejda, kaj... Dhe ata besojnë, dhe ata ashtë se kundër se besojnë edhe unë që jam antare e opozitës, dhe e them gjithmonë që është një reformë e cila duhet kryer. Por, me një vëndë si Shqipria, me lidera të cilët gjithmonë kërkojnë të kënë të gjitha pushtetet për vete, ka devijime rrugës, problemi që ndronë gjithmonë tek implementimi. Ndaj dhe ndërkomtare duhet janë shumë të kujdeshëm, Uh, sidomos uh, operacioni i monitorimit, duhet jet i kujdeshëm për të parë dhe për të bërë një analisë se qëfar ka ndodhur tashmoj me procesin e vetingut dhe a ka standartet dëfishtan, ne nuk duhet lejojmë, nuk duhet lejojmë që ajo që ka ka ndodhur me disa individ bronda procesit vetingut, të kthehet në një bumerang për qytetarët të cilët ka filluar të ullet për qindja atyre që besojnë që vetingut po funksionon. Pra, kjo nuk duhet lejuar dhe besoj prandaj bëhet dhe propaganda edhe nga ana e ndërkomtarve për të mbajtur publikun ende në besimin se kjo reform do të, do të funksionon. Kjo, kjo shpjegimi që ju i bëni që nërimin ndërkomtarve, që lidhë me faktin e parave që atë që vëjtë të... jo, e tyre ka nërë gjurë. Tjetër, janë taksa sa pagusit e tyre, është të rëndë. Gjo, ka i nëmër, ka i mërpjeke nga opozita për të shpjeguar, i vetëm që nërimin ndërkomtarve lidhër me me reformën, po edhe që në nërkëndarë lidur me vendimin që ju keni marë, për dikën e mandatëve, sepse dhe aty po thuaj se nuk gjenë asë një zë që du mirë kuptojë. Të të gjurasit dytë ka shumë zëra, dhe unë un jam kritik vetë në të tërë zëra, që thonë që këta nuk bjën dhe akord me dikën e mandatëve, sepse këta në korruptuar, këta në blerë. Jo, nuk, jo, asë një. Jo, nuk, nuk, a, nuk e keni thënë, nuk e Absolutisht, jo. Në, në mendimin tim, ata kanë të drejtë kur thonë që uh, si ka mundësi që opozita ka shkuar dhe ka ndërmarrë këtë këtë vendim, sepse është ekstrem. Unë e thash edhe në fillim, është radikal dhe është ekstrem. Nuk perceptohet nga ana tyre, nuk perceptohet. Imagjinoni ju në Gjermani të të riqet opozita për shembull dhe të djeg mandatet. Nuk ndodh. Po pse nuk ndodh? Sepse ka një sistem drejtësie. Pra nëse ka akuza, nga cila do palë nuk do dhe asë në Turqi, nuk do dhe asë në Rusi, nuk do dhe asë njërë. Në, në jeni, nuk, jeni, nuk do të ndohë të në, jeni pioner, nuk do të ndohë në në Turqi, nuk duhet të marim, nuk do të marim shumë bujtë të tjilë, asë Turqi, asë Rusi, pra janë vënde të cilat unë realisht nuk do doja të, të krasosha, pa më se fatkesisht ne po shkojmë drejt ati lojë regjimi, pra nuk bëhet fjalë për, për një Shqipërit të tjilë, por, u mendoj që ishte i nevojshëm përsa ko kemi ende një drejtësi e cila nuk shprehet për qështjet kryesore që kanë të bëjnë me të drejtat e njëriu, që kanë të bëjnë me pandëshku e shmërin në këtë vëndë, që nuk kanë dodo ras një herë, dhe këtu bëhet fjalë për rastet të mdha, përgjimi, nga prokuroria shqiptare dhe më pas të të publikuara nga zëri i Amerikës, që unë nuk besoj se është kazan, më të pak të duhet bëjmë dakord që është një media, është një media serioze. Gjithë mediat janë media tani. Është një media, dakord, po ajo fjalë përdorur për mua është e rëndë, përkundrejt çdo lloji mediave. Edhe media mund të gabojë, por nuk duhet quajtur e tjil në asë një moment pëse shpesher politikan i djekë se media thotët dhe të vërtetat. Apo je pamje cilat janë të rënda për këdo që e qeverisë vëndin dhe nuk do të, të krasoj vete në pikërish me atë të qka paracet media. Uh, më pas të imi pëse ndërkomtarët nuk e pranojnë. është një precedent të cilat uh, ata i friksohen. I friksohen për rajonin. Pra i gjithë rajoni nuk është se është në një uh, situatë pache e, në situatë të mirë politike, gjithë rajoni është përfshirë në një farë mënyre nga një krizë politike institucionale. Den... Dhe ata i tromben precedentit dhe modelit që mund të kryoj Shqipria, sepse gjithmon Shqipria është parë si një, si një modele dhe nga vëndet e tjera të rajonit, që mund të shkojë mëte, mund të përsëritet në vënde si Serbia, mund të përsëritet në Maltëzi, në Maqedoni, në Kosovë, e kështu më radhë. Pra këthehet në një precedent që do t'ishte i papranushëm, por që do të shkakton të në fakt edhe një loj destabilizimit të mëtejshëm. Ndaj dhe sa më shpet të gjëndet zidja në këtë krizë, politike që ka ju është Shqipëria, besoj që ashtë ma e thjesht do tjetë si për vetë Shqiptarët ashtu edhe për, për te i kufiva. Vedëm, Klajda, me fjallë, ju keni disavantajin, se të mos përbjën punë dhe qëndrimit të huajve, sepse të huajt, le vizit që ndodhin këtu në Tiran, po edhe në Podgoric, po edhe në Beograd, i shofin si si protesta e si kundështime të një pjesë dhe klasës korruptuar të korruptuar kondër pjesës tjetër. Ky është një dizavantazh me cilën duhet i bëni llogaritë sepse kështu shihet nga shumë njerëz. Unë besoj që është një lëvizje qytetare, me mbështetje të madhe nga qytetarët shqiptarë dhe ne do ta shohim edhe në protestën e radhës që opozita dhe qytetarët do të kenë në datë 13 prill. Është një lëvizje masive tashmë ka qytetarë që bjen dhe akort me vendimin e opozitës, ka qytetarë të cilët mund të mos të mbështesin, apo kanë pitpytet e tyre, se si, si do të shkoj kjo situat, por ne duhet bjen dhe akort për ku ndodhemi në këto momente. Jep, a është një situat kjo të cilët duham të duham të shikojmë Shqipërinë të vazhdojë në këto mënyrë? Pisa kritike me të dy njësojnë, edhe unë jam njëshme me pozitën, po pa unë tjeler, vendimin e qojë të qoj gëbuar vendimin që këni marion. Po sepse është ekstrem situata nuk mund të kishte një vendim tjetër. Dhe unë do doja që të gjithë së bashku të shikonim dhe anët pozitive të saj. Nëse do të ketë një rrugë dalje, nëse do të arrijet një zidje, dhe kët. nëse do të shohim që politika fillon të reflektoj në mënyrën se si ajo e koncepton qeverise në një vëndi, unë besoj që ja vlenë dhe besoj që historia do t'i japë të drejtë uh, opozitës shqiptarë. Kush mund të jetë një pasoj që ju ndoshta nuk e keni prashikuar, që edhi rama, në cilë nuk e konsiderohen si mostrë në këtë vëndi, mund të fujizohet dhe e sa më shumë. Unë nuk besoj që kjo do të ndodhë, uh, në asë moment, besoj që zotë rama në këto momente ka humbu shumë pikë, dhe është në nivellet më të ulta të pëlqy shmëris nga uh, publiku. Futon një zjedhe, mund në një atërë. Këtë duam, ha? këtë duam dhe ne. Zgjedhje të vjera dhe të ndershme. Ato janë zgjedhje lokale, ne kërkojmë zgjedhje komptare, zgjedhje parlamentare. Të rikëthehemi edhe një herë për të mbyllur një herë për gjithmona të kapitu që ndodhi në 2017 Fenomeni i blerjes votës nga grupet kriminalet besoj që duhet të zhduket një herë e mirë nga Shqipëria, po unë besoj që ku do. është një fenomen i rezikshëm, por që shkatron mundësin e të rinjëve shqiptarë, e atyre njerëzve që duham të jenë pjesë e politikës, por që nuk kanë fuqit më bështeten asë në këtë grupe, që nuk kanë asë parane madhe për të derdhur në teren gjatë fushatës elektorale, nuk kanë asë më bështetjen institucionale, duhet që liruar sistemi. Duhet gjithë nga ne të dalë në teren me program, Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne duhet të flasim për problemet e qytetarve. Nuk mund të vazhdojmë të flasim më për Tepsi dhe për timon. Do të marë fund kjo lojë fushate e cila ka ndodhur në 2017. Djo, është, është bërë një, bër një sondajë, sondajë italian, edhe i cili opozitën në së bashku e nëzirë si për maqëranësës në, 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 në temat mështetës elektorale. Edhe nga atë po vin do zgjedhë lokale të cilat janë detyrim kushtetues, do nuk e di, janë detyrim kushtetues si, të bëjmë bor, si po po sigurohet të shtyhen disa muaj. Po nuk është, unë nuk besoj se është fundi botës, edhe po të shtyhen pak zgjedhje, dhe të bëhen me standarde demokratike, standarde të duhura, që i nevojiten një vendi që kërkon të çel negociatat me Bashkimin Evropian. Unë besoj që Edi Rama i ka shtyr zgjedhjet uh, lokale ju e mbani mend para disa vitesh për një certifikat imaginoni për qështje ka shumadhore sa që diskutohen sot. Pra, nuk është qështja e kohës, do ndodhë i zjedhje në qëshor, apo mund të ndodhë në shtator, në tëtor, apo dhe më vonë. Qështja është që si do të qkojmë në drejt zjedhjeve. A do të kryojmë në besimin e duhur, a do të kryojmë të renin e duhur, a do të atë në heqin e, kapele, e kapeleve të policisë shtetit, në basë orës 4 në basë dite, për të marë vota për njërën partia, apo për një tjetër? Kjo është që ka diskutohet sot dhe a do të qemë në para të gjitha ta që kanë cënuar integritetin e Shqipëris dhe imajin e Shqipëris në botë. Nuk e cënon imajin e Shqipëris në botë protesta opozitës. Jo, e cënon institucionet ja. që nuk funksionon, e cënon demokracia që nuk funksionon dhe individ autokrat që gjithë shka duon të kenë për vetën e tyre. Gjo, ju jo, e preshtoni që Shqiprija të marrin status në e kandidatit në uh, për të mpak, no. në qeshorë? Petëm pak korrigjim, statusi është marrë në 2014 vjetën, bëhet fjalë për qelinë e negociatave. Unë kam pasur konflikës shumë të madhë me qeverin vitin që shkoj. Sepse fatë kejsi shë Edirama deklaroj që i kishte e negociatat që vjetë dhe doli i fjalla ime, kur unë uh, isha ndo dhe shapa shumë e vetme në gjitha panelet për të thënë që negociatat jo vetëm që nuk janë qelur, por ne rezikojmë dhe në 2019 e kam besuar këtë që vitin që shkoj duke ledzuar raportin e këshillit. Pse e them të? E para ka kushte të shtuara, që do të thot që zgjedhjet në Shqipëri ka shmë janë këthyre në kusht, pra standardi në cilët zhvillohen zgjedhjet. Nuk është më thjesht një kriter që analizohet dhe monitorohet nga bashkimi Europian. është kusht, pra mënyra se si do të organizohen zgjedhjet. Dhe nuk ka pasur as diskutim as për ndryshimet në kodin zjedhore, as për kriteret që duen plotuar nga të gjitha ato dokumentat të lëna në tryezën tonë nga OSB uh, jo, e Odiri. Në këtë një parlamentin, në këtë një në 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 të atyre kushteve që janë vendosur, sepse është dhe tyre ekzekutivit që, që t'i kryoj, sa do që të, që të flasim ne, mënyra se si, si funksionojnë institucionet për të mbrojtur zjedhjet, nuk është detyre opozitës, është detyre ekzekutivit, ka shumë që aty të cilat mund të vazhdojnë të, të vendosen nga, nga mazhoranca, për shumë dhe registrimi i qytetarve shqiptar nuk bësë se bon opozita, nuk ka asë një ndryshim, asë në kod zjedhor për të miratuar, mund të vazhdoj të kryhet, por nuk është kryer asë hap, ka dy vite mazhoranca që është zjedhur në kryet e ekzekutivit dhe nuk ka ndërmarë as një lojve primi për këtë qështje edhe pse kërkohet vazhdimisht në mënyrë të përdiqme edhe nga pala ndërkomtare. Pra ka shumë përgjesi i mazhoranca në këtë pikë. Nëse do të diskutojmë pastaj për ndryshime madhore, kjo është tjetër qështje, po unë ta asash mu që qënë fillim duhet diskutuar me aktor të besushëm, jo me aktor të cilët e kanë degraduar vëndin dhe në këtë pikë. Ju e përjashtoni që Shqipërit të qële negociatë për Shqipërit, të rinjëshorë. Unë po pres dhe kam kërkuar gjatë kohës që isha në nënkuretare e Komisionit Jashtëm, i kam kërkuar Ministrisë Jashtëm, por dhe Ministrisë Brëndshme, të më të regojnë në raportin që do të dorëzojnë Komisionit Europian përsa i përket numërit të azilë kërkuzve. Mos arrojmë që në këshidin e vidit që shkoj, uh, ka ndodhë dhe qëka e pa precedent. Janë kërkuar dy raporte për Shqiprin. E para është me kriteret kyqe që ne kemi, pra 5 prioritetet, dhe raporti dytë i posatë i kërkuar për Shqiprin, ka qënë pikërisht qështja e zifë kërkuzve dhe numri i shqiptarve që lënë Shqiprinë në mënyrë të palishme dhe trokase në dyher të bashkimit e Europianë. Kjo raport ende, sot të kësa dite që flasim, nuk është bërë publik nga qeveria dhe unë a kërkoj edhe në përmjet emisionit tuaj, të na e vërë në dispozicion se cili do të jetë kjo raport, që më pas Komision Europian do të vërë në DNI apo në trujezë vëndeve antare ku do të ket një analizë shumë të thellë dhe diskutim, besoj sepse ky është një diskutim që sot bëhen nga nga të gjitha vendet anëtare. E dyta, për Shqipërinë për herë të parë është futur precedenti tjetër, që i kërkon të gjitha parlamenteve kombëtare të vëndeve antare të vendosin për qelin e negociatave të Shqipëris para se sa të meret vendimi në Kancelaritë e vëndeve antare, që do të thotë nuk kemi më të Arajishore. bëjmë vetëm, po, nuk kemi më të bëjmë vetëm me Bundestagun, apo me parlamentin hollandes, si që di gjithmon diskuton të dhe merte një vendim para se të shkonte në Ministrit e Jashme dhe në uh, pjesën e Krye Ministris, por tashmë i kërkohet të 28 vëndeve, nëse du tjetë dhe Britania e Madhe akoma në, në vendimarje, 28 vëndeve të kaloj një herë vendimi në parlament dhe më pas dhe dhe të, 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 të shërtohet një në tasë njëri për mos të qenë në dëtësjatët, që është opozita ka të dalë në parlamentit. është vetëm një pik e agendës, mm -hmm. ti e bindur për këto. është mm -hmm. vetëm njëra pik e agendës. Pikat e tjera do tjenë pandëshku e shmëria, qështë e azirë kërkuzve, reforma në administratën publike, si po eco në reforma në drejci, qështë e krimit dhe të krimi, korupcionit, dhe mos arrojmë që shumë nga vëndet, këtë lojit destabilizimi që ka Shqipëria, po e përjetojnë dhe ata, fatkesishtë, edhe pak për, për fajnë tonë dhe për mos funksionimin e institucionëve tonë. Ishte kënajsi që pata këtu? Kënajsi dhe për mua shumë. Mirë dhe rekër ishte biseda që më pata me Klajda Gjoshën, folëm pak edhe për reformën drejtësi, për unë për reformën drejtësi në mërë të posashme, do të flas me të fëtuar një tretë, i cili është Sokol Sadushi, drejtori i shkollës magistraturës, po edhe një nga juristët i cili është marë në mënyrë veçantë, bashkë me grupë tjetë shqiptarës, edhe huaj, me vetë reformën në përgjësitë.